Rama shpall amnistin fiskale që hyn në fuqi në muajin tjetër, përfitojnë në mira shqiptar brenda e jashtë vendit në 27 prill tjetër hapje për biznesin. Zbulohen 22 raste të reja me koronavirus, shtohen të infektuarit në 2 vatrat e reja në Kryj dhe Kurbin. Rritet numri i personave që kanë fituar betejën me sëmundjen. Shqipëria ndihmon sërish Italinë në betejën kundër koronavirusit. 60 infermier nisen drejt vendit fqinj për t'u bashkuar kolegëve italian në tilla. Përshëndetje, do jemi së bashku me lajmet qendrore këtu në televizionin kombëtar Vizion Plus. Qeveria shpalli sot amnistin fiskale e cila do të hyjë në fuqi në muajin maj. Kryeministri Edi Rama sqaroi se përfitues do të jenë mira shqiptar brenda dhe jashtë vendit, por nuk do të falen pasuritë e krimit dhe të korrupsionit. Ndërkohë në datën 27 prill do të ketë një hapje të re për 10 biznese në vend e po ashtu do të bëhet edhe një pagesë e posaçme për ata që punojnë në të zezë. Brenda majit pritet të hyjë në fuqi amnistia fiskale. Nisma e paralajmëruar nga kryeministri Edi Rama para se vendi të përballej me pandeminë është gati. Përfitues do të jenë si shqiptarët brenda dhe jashtë vendit. Ata do të mund të deklarojnë pasurinë e vënë në 30 vitet e fundit pa asnjë masë ndëshkuese. Amnistia mendohet të ketë një kozgjatje prej viti dhe të ndahet në 3 fasha, 4 mujore. Në fashën e parë detyrimi për të depozituar parat do të jetë 5%, në fashën e dytë 7 dhe në fashën e tretë 10. Amnistia përgjithmonë e qëndrueshme do të jetë fiskale dhe penale. Pra, për këtë periudhë dhe për të gjitha subjektet që do të kërkojnë të përfitojnë nga amnistia, nuk do të ketë më në të ardhmen asnjë konsekuencë të asnjë natyre. Të përjashtuar nga amnistia fiskale janë personat që pasuria u buron nga aktiviteti kriminal dhe zyrtar të lartë të vendit. Të ardhurat nga aktiviteti kriminale dhe të ardhurat nga korrupsioni nuk mund të amnistohen. Po ashtu përjashtohen nga kjo amnisti të gjithë politikanët, të gjithë zyrtarët e lartë, së bashku me rrethin e tyre familjar, dhe të gjithë ata që militojnë në radhët e policisë shtetit, në radhët e gjykatësve, në radhët e prokurorëve, radhët e rangjeve të larta të administratës. Nga zyra e kryeministrisë përmes rrjeteve sociale, Edi Rama tha se nga jana 27 prillit zgjerohet lista e bizneseve që i rikthehen aktivitetit ekonomik. Mbi 27.000 punonjës do të rikthehen në vendet e punës. Hapen dyqanet e veshjeve, këputhëve, parfumerit, bizhuterit, elektroshtëpiaket, argjentarit, shërbimi taksi, pra i gjithë sektori i tregtisë me pakicë. Nuk duam askujt t'i japim përshtypjen që po i kthejmë në punë, sepse duam t'ju marrim mbrapsh parat. Parat e dedikuara, qoftë për të ashtu quajtur pagë të luftës, qoftë për bonusin e luftës, pra qoftë për ata që u mbyllën qysh në ditën e parë, qoftë për ata që u lejuan hapur, por ju ra xhiro në mënyrë drastike, do t'jepen një për një siç janë premtuar deri në fund. Si mas lehtësuese për biznesin e vogël është vendosur falja e taksave. Të gjitha bizneset e vogla nuk do të paguajnë taksa deri në fund të këtij viti, e kemi thënë. Për të siguruar respektimin e masave mbrojtëse në luftën kundër përhapjes së virusit, është ngritur task forca ndërinstitucionale me qendër në kryeministri. Ajo do të jetë përgjegjëse për përmbushjen e tyre nga ana e bizneseve. Po punojmë njëkohësisht për të vendosur pranë bizneseve që hynë në biznese me protokollin e kuq, kategorisë konsiderohet i lartë. Ne do të vendosim një bluzë të bardhë. Ndihmë financiare prej 8.000 lekësh do të përfitojnë edhe punëtorët në të zezë, pa që nevoja të denoncojnë punëdhënësin për mos deklarim. Janë në një grup prej afro 70.000 familjesh, një ndihmë ekonomike direkte. Duam që të shkojmë pak përtej se sa ndihma prej 8.000 lekësh. Nga 2 paketat e mbështetjes ekonomike për biznesin e vogël dhe pjesërisht për biznesin e madh, ku përfshihet paga e luftës, bonusi prej 40.000 lekësh, garancia sovrane dhe lehtësitë të tjera fiskale, sipas kreut të qeverisë, financat e shtetit janë prekur me do të goditet në financat e veta me mbi gjysmë miliardi euro. Partia Demokratike ka reaguar menjëherë për amnistin fiskale e cila do të hyjë
në fuqi në muajin maj për të formalizuar paratë e emigrantëve dhe të qytetarëve shqiptar, siç pretendon qeveria. Përmes një statusi në Facebook, ish deputetja e Partisë Demokratike Jorida Tabaku e ka cilësuar këtë nismë si shumë të rrezikshme. Ata vazhdojnë të vjetin taksat e shqiptarëve, vazhdojnë të ndjekin rrugën e shkatërimit duke ligjëruar lavatricën e madhe të pastrimit të parave. Për 7 vjet me radhë, miqtë e Ramës, oligarkët kanë vjedhur pasuritë publike dhe private të shqiptarëve, shprehet Tabaku në Facebook. Sipas saj, në këtë kohë pandemie, qytetarët kanë kuptuar çdo ditë më shumë se shteti i tyre është drejtuar nga një tigër prej letre dhe se janë të nëpërkëmbur dhe të vjedhur. 32.000 bizneseve ju është miratuar tashmë paga e luftës, ndërkohë që 14.000 punonjës janë ende në verifikim për të përfituar nga paketa e parë. Procesi po shkon drejt mbylljes, ndërkohë që nesër nis edhe aplikimi për të marrë pagesën 40.000 lekë. E shtuna ishte afati i fundit kur biznesi i vogël do të aplikonte për të përfituar pagën e luftës për muajin mars. Në përfundim të këtij afati, shifrat tregojnë se numri i aplikimeve ishte shumë herë më i lartë se ai i përfituesve. Sipas të dhënave zyrtare, deri këtë të hënë janë miratuar aplikimet e 32.000 bizneseve, që i korespondojnë 54.000 të punësuarve. Por drejtoria e përgjithshme e tatimeve sqaron për Vizion Plus se ka ende biznese që janë në fazë verifikimi dhe edhe numri i përfituesve do të shënojë rritje. Këto nuk janë shifrat finale të përfitimit të paketës 1, pasi ne jemi duke riverifikuar të gjitha rastet e refuzimeve, me qëllim saktësimin e tyre. Refuzimet në total janë 35.197 nipte dhe një pjesë e tyre, të gjithë janë duke u riverifikuar dhe një pjesë e tyre do të kalojnë në subjektet e miratuara. Ibrahima i sqaron se për përfitimin e pagës së dytë, atë të muajit prill, nuk do të jetë nevojshme aplikim nga e para e bizneseve. Duke qenë se aktivitetet e tyre kanë vijuar të jenë të mbyllura, automatikisht në muajin maj do ta marrin pagën e luftës sipas listave për periudhën e prillit. Pra, nuk do të ketë nevojë që këto subjekte përfitues të paketës 1 të riaplikojnë për të marrë pagën e radhës. Por e marta do të shënoj fazën e dytë të aplikimeve për biznesin e madh. Tatimet sqarojnë se hapi i parë do të jetë i administratës, nëpërmjet njoftimeve që do t'i bëjnë sipërmarrjeve. Ne kemi nxjerrë listat e të punësuarve dhe të nipteve përfitues të paketës 2 sipas masave. Dhe këtyre nipteve do të shkojë një njoftim zyrtar nëpërmjet portalit e-filing, pra nëpërmjet portalit të taksave, ku do të njoftohen që ato janë përfitues të paketës 2 apo mund të jenë përfitues të paketës 2. Paralelisht edhe në këtë paketë të dytë ka disa pikpyetje që shoqëron procesin lidhur me subjektet përfituese. Ato subjekte që kanë të pastër objektin e veprimtarisë, pra që kanë vetëm hotel, ato do ta marrin pagën gjithmonë nëpërmjet aplikimit, sepse ne na duhen të dhënat e IBAN-it të punonjësve, pasi paga i kalon punonjësve, por do ta marrin në mënyrë automatike pa pasur nevojë për proces verifikimi nga ana e drejtorisë së përgjithshme të tatimeve. Vetëm bizneset që janë shumë të mëdha, të cilat ushtrojnë shumë aktivitete, që do kenë nevojë për një verifikim. Nga paketa e dytë, qeveria parashikon se do të përfitojnë 176.000 të punësuar me një shumë prej 40.000 lekësh. Flasim tani për sëmundjen. Testimet e fundit kanë zbuluar edhe 22 raste me COVID-19. Shumica e të infektuarve janë në 2 vatra të reja, në Kruj dhe në Kurbin. Ministria e Shëndetësisë ka bërë të ditur se është rritur sërish numri të shëruarve, ndërsa 10 pacient janë në terapi intensive në 2 spitalet COVID. 43 ditë pas rastit të parë me koronavirus, Shqipëria numëron sot 584 qytetarë, të cilët janë prekur nga COVID-19. Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar se në 24 orë të fundit janë testuar 233 persona e kanë rezultuar pozitiv 22 qytetarë. Nga rastet e reja, 3 janë në rastet të Shkodrës dhe 2 janë të rrethit të Tiranës. Ndërkohë vijon hetimi i thelluar epidemiologjik dhe gjurmimi i kontakteve në vatrën e Krujës, ku janë rezultuar 5 raste pozitive dhe në Kurbin 12 raste të reja. Ndërkaq janë shëruar 13 persona, duke çuar numrin e qytetarëve që tashmë e kanë kaluar infeksionin në 327. Aktualisht në vendin ton janë 231 persona të infektuar aktiv, si të shihet edhe në grafik, gati 56% janë të shëruar, 7% të hospitalizuar, 32% të vetë izoluar dhe në përqindje në vdekje kemi vetëm 5%. Kjo tendencë tashmë vazhdon pa luhatje për më shumë se sa një javë.
Situata në spitalet Covid mbetet e stabilizuar. 44 pacientë janë dështruar në këto 2 spitale e 10 prej tyre ndodhen në terapi intensive. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, numri i pacientëve në spitale është shifra që tregon se situata ndodhet në kontroll, pavarësisht luhatjes së numrave ditor të zbulimit të rasteve të reja. Ndërkohë, gjatorëve të pasdites së ditës së sotme, qeveria shqiptare ka propozuar edhe zgjatjen e gjendjes së fatkeqësisë natyrore deri në datën 23 qershor. Propozimi do t'i dërgohet zyrtarisht edhe Kuvendit të Shqipërisë, i cili do të vendosë më pas nëse do të kemi një afat të ri për këtë gjendje apo jo. Gjendja e fatkeqësisë natyrore në Shqipëri është vendosur në datën 24 mars për shkak të situatës së krijuar nga pandemia COVID-19 dhe në këtë sfond, pra të këtij lajmi, do të lidhemi tani në Skype me zëvendës ministren e Shëndetësisë Mira Rakacolli për të folur më shumë mbi ecurinë e pandemisë së koronavirusit në Shqipëri dhe atë çfarë pritet të ndodhë më tej. Përshëndetje zonja Rakacolli. Përshëndetje. Si paraqitet situata e pandemisë në Shqipëri në javën e 6 të saj? Atëre, unë ndoqa atë përshkrimin që i bët me të dhënat e sotme, situata e pandemisë ju i thatë numrat se sa janë, do me të ndodhemi në nivelin 584 të infektuarve, në një kohë që kurba ditore e rasteve të reja ka qenë pak a shumë e qëndrueshme, me ato luhati që kanë qenë brenda shifrave të parashikuara që nuk bëjnë ndryshime të rëndësishme nga ana statistikore, dhe treguesi më i rëndësishëm është stabiliteti në shifrat e të sëmurëve që kanë nevojë për trajtim spitalor dhe sidomos atyre për trajtim në kujdesin intensiv. Pra, mund të quhet që situata në Shqipëri në fillimin e javës të 7, kemi mbaruar tashmë javën e 6, në fillim të javës së 7 është një situatë të rëndësisht e kontrolluar. Do thotë që neve e kemi kaluar pikun, shumë njerëz pyesin për këtë çështje. Mendojmë që ne nuk presim për momentin. Ato, si të thush, valën e parë e kemi kaluar. Pra, sepse epidemia ka ato rregullat e veta. Ka ato rregullin që si fillon në fillim, fillon me ato që të vjen nga jashtë, dhe që quhen rastet e importuara, siç ka ndodhur me Italinë. Rastet e paraqishin u vërtetuar që ishin nga Italia, pastaj fillon transmetimi brenda vendit, si rezultat i përhapjes së madhe, kështu që ne kemi qenë në këtë fazë dhe te kjo fazë ne besoj që nga analiza e ekspertëve epidemiolog e kemi kaluar, tashmë jemi në një fazë të kontrolluar dhe siç është parë dhe nga masat, kemi mundë që të synojmë që edhe të fillojmë të provojmë të lehtësojmë ato masat e forta drastike që u bën edhe si të thush bariera kryesore që situata është e kontrolluar. Shumë pozitive kjo që thatë tani zonja Rakacolli, por ndërkohë duke u referuar dhe lajmit fundit që unë e thash pak më përpara pra për zgjatjen e gjendjes së fatkeqësisë. A shkojnë këto paralelisht me njëra tjetrën, pra nga njëri krah neve kemi lehtësim të masave, çka është pritur me pozitivitet nga njerëzit, dhe nga krahu tjetër kemi një propozim për zgjatjen e fatkeqësisë. Natyrisht që shkojmë paralelisht dhe natyrisht që shkojmë paralelisht me strategjinë që kemi ndjekur. Dhe jo t'ja shpjegoj pak, sepse vërtet kur e shikon në fillim të duket si diçka kontradiktore. Siç e kemi thënë, ky është një virus i ri i cili nuk njihet se si zhvillohet dhe ne po mësojmë çdo ditë për të dhe mundohemi që konkluzionet tona ti nxjerrim mbi bazën e vëzhgimit të përditshëm. Mbi bazën e vëzhgimit të përditshëm dhe mbi bazën e numrave që ne kemi në dispozicion, duket që nuk ka më kuptim të mbahen masat kaq të forta dhe mund të tentojmë. A vërtet do verifikohet, si të thut kjo hipoteze jona, ne duhet jemi të përgatitur që me lirimin e masave mundet që të kemi edhe rritje rastesh. Puna është sa të mëdha do jenë ato rritjet e rasteve dhe nëse rritjet e rasteve do të jenë më të mëdha se ne parashikojmë, atëherë patjetër që mund të ketë dhe një rikthim. Kështu që situata mund të ndryshojë në mënyrë dinamike. Ne vazhdojmë tashmë, ne do jemi akoma më të kujdesshëm në vëzhgim, sepse edhe vlerësimi për hapjen apo jo të situatës bazohet në disa kritere, siç janë siguria që ne kemi mundësi ta shtojmë survejancën, jo ta paksojmë testimin, po ta shtojmë tani në këtë moment. Hetimin duhet ta bëjmë akoma më të fortë në këtë moment, sepse nëse njerëzit deri diku i kishim të mbrojtur në shtëpia, dalja e tyre, dalja e ndonjë personi dhe të infektuar, që është pa simptoma, mundet të bëhet bazë për ta shtuar sëmundjen, survejanca duhet të jetë akoma më e fortë. Dhe nëse ne gjatë kësaj survejancë akoma më të fortë që kemi mundësi ta bëjmë, do vëmë re që ka diçka në shtim, atëherë ne mund të kthehemi prapë. Prandaj situata duhet patjetër që gjendja
të zgjatet. Edhe me qënë se jemi tek testet, zonja Ragacol, jemi tek testet standarte për COVID-19, ne kemi mësuar ndërkohë që do bëjmë edhe analizat serologjike. Sa të rëndësishme janë ato në këto moment? Atëherë nuk duhet të ngatërojmë testin që bëhet për të vënë diagnozën e sëmundjes koronavirus, ajo që në gjuhën e përditshme ka hyrë me fjalën tampon, dhe testi serologjik. Testi serologjik nuk është një test i cili përdoret për të vënë diagnozën. Testi serologjik tregon në radhë të parë krijimin e antitrupave, pra të atyre elementeve mbrojtës që zhvillon organizmi pasi bie në kontakt me një infeksion. Dhe tashmë është e provuar që këto trupza zhvillohen jo më parë se dita e 7 e sëmundjes. Pra, nuk mund të bësh diagnozë të bazohesh ka antitrupit të tregojnë që ti, diagnoza serologjike të tregojnë që ke qenë në kontakt me virusin, e ke kaluar sëmundjen, por jo e ke apo nuk e ke në moment. Kurse e ke apo nuk e ke në moment tregon ajo diagnoza që quhet sot diagnoza me tampon, ose siç quhet në gjuhën mjekësore PCR-ja. Zonja Ragacolli, shumë faleminderit për këto informacione dhe komente që bët në studion ton. Faleminderit. Faleminderit. Duke nisur nga sot të drejtën për të lëvizur, do të kenë edhe ata persona që kanë një arsye shëndetësore, lëvizja do të mundësohet vetëm nëse qytetari do të ketë me vete dokumentin e tij mjekësor. Ati i lejohet të shoqërohet vetëm nga një person dhe autorizimi është i vlefshëm për rrugën, shtëpi, qendër shëndetësore dhe kthim. Leje merret vetëm online në faqen Albania dhe jep mundësinë qytetarit të lëvizë edhe me makinë për të marrë shërbimin mjekësor. Përmes një postimi në rrjetin e tij social, kryeministri Rama paralajmëron se qytetarët që nuk zotrojnë dokumentin mjekësor do të ndëshkohen në bazë të masave të parashikuara në kodin penal, i cili tashmë ka hyrë në fuqi. 60 infermierë shqiptarë u nisën sot drejt Italisë për të ardhur në ndihmë të vendit fqinj në përballimin e pandemisë. Ata pritet të vendosen kryesisht në spitalet e zonave më të prekura nga COVID-19. Shqipëria ka dërguar drejt Italisë kontingjentin e 2 të bluzave të bardha për të ardhur në ndihmë shtetit fqinj në luftën kundër COVID-19. Nga aeroporti i Rinasit, mesditën e së hënës janë nisur drejt Italisë 60 infermierë për të dhënë kontributin e tyre në përballimin e situatës. Ky personel mjekësor është krijuar me infermierë nga disa qytete të vendit e që nuk bëjnë pjesë në vijën e parë të betejës me sëmundjen në Shqipëri. Do doja që të provoja një eksperiencë ndryshe, kjo është arsyeja. Familja ishte dakord. Aktualisht jeni në punë? Unë jam në punë, jam infermier tek shtëpia e moshuarve në Tiranë. Disa prej infermierëve janë të punësuar në institucione shëndetësore në Shqipëri, por ka edhe nga ata që ishin të papunë. Vetë ministra e Shëndetësisë Ogjerta Serliu ka shoqëruar infermierët në aeroportin e Rinasit. Ajo tha se Shqipëria po tregon solidaritet dhe shpresë për të gjithë. I pranishëm ishte edhe ambasadori italian në Tiranë, Fabrizio Bucci, i cili shprehu falenderimet në emër të popullit të tij. Ishte vetë ministri i punëve të jashtme, i cili si herë në parë priti vetë ekipin e infermierëve që mbërritën në Itali. Ata janë pjesë tjetër e ekipit shqiptar. Falenderoj kryeministrin dhe qeverinë e Shqipërisë, popullin shqiptar për ndihmën konkrete për Italinë në luftën kundër koronavirusit. Do të shpëtojnë jetën e qytetarëve tanë. Infermierët do të vendosen në rajonin e Markez. Jam krenar për ndihmën që po merr Italia. Shqipëria nuk u kursye dhe ka treguar një solidaritet të madh ndaj nesh. Ndihma që na ka ardhur nga Shqipëria ka qenë më e madhe se ajo e vendeve të tjera. Shpresojmë që të fitojmë. Ndërsa Italia ka kaluar pikun e pandemisë, shifra e zbuluar me COVID-19 mbetet relativisht e lartë. Listës bizneseve të hapura i shtohen edhe nga sot 55 aktivitetet të tjera tregtare, por pronarë të ndryshëm dyqanësh thonë se nuk kanë pothuajse asnjë klient, pasi njerëzve u lejohet të lëvizin vetëm 1 orë e gjysmë, e kjo kohë është e pamjaftueshme. Pas më shumë se një muaj bllokimi nga kjo e hënë, 55 aktivitete të reja tregtare lejohen të qëndrojnë të hapura. Disa prej bizneseve që kanë filluar punë sot janë sipërmarrjet e prodhimit, artikuj tekstil, tregjet e shumicës për veshje, hotelet, sektori i peshkimit, por edhe dyqanet e kozmetikës. Vetë tregtarët janë të shqetësuar, pasi kozgjatja prej 90 minuta që qytetarët kanë në dispozicion për të lëvizur nuk mjafton për të bërë blerje të tjera përveç ushqimeve. Koha e lëvizjes është shumë e kufizuar, njerëzit nuk arrin të vinë deri ke bizneset, edhe kur vinë po të gjenë radhë ata do distancohen, kjo ka bërë që edhe puna mos jetë më ata parametra që ka qenë.
Kjo sjell një deficit biznesit, kjo sjell edhe një ulje të normës fitimit, po njëkohësisht edhe detyrimet do paguhen. Më ka ardhur lej punës se duhet ta hap punën. Kena filluar punë fare, sa e kena hap, pa punë. Sot e kam hapur, po s'na ka hyrë njeri në dyqan, plus e kam hapur sot se mu më ka ardhur refuzimi, i e lirë të dalësh në punë, nuk të takon paga luftës. Për shkak të situatës së vështirë të koronavirusit, të gjitha bizneset janë lejuar të punojnë në masa të rrepta sigurie, duke respektuar distancimin social nga njëra anë e duke pajisur stafin me maska, doreza e dezinfektant. Të tjerë shqiptarë të blokuar nga mbyllja e kufive për shkak të pandemisë mbërritën në aeroportin ndërkombëtar Nën Tereza. Pas radhësimit nga Italia, ata u drejtuan drejt hoteleve ku do të duhet të qëndrojnë për 2 javë në karantinë. 98 shqiptar kanë bërritur mesditën e të hënës në Rinas, pasi janë riadhesuar nga Bari, ku kishin mbetur të blokuar prej disa javësh për shkak të mbylljes së kufive si pasojë e COVID-19. Ndërkohë që pas dite do të vijë avioni i dytë me 132 persona nga Roma. Qytetarët shprehen se kishin bërë kërkesën prej kohësh për t'u kthyer në Shqipëri, por për shkak të situatës ishin vonuar procedurat. Ata kanë paguar 100 euro biletën e avionit, ndërkohë që janë të detyruar që të paguajnë edhe hotelin për 14 ditë qëndrimi në karantinim. Hoteli do t'ju kushtoj 7 euro në ditë, pasi 14 euro do të mbulohen nga qeveria. Never sa qemë më tje, i mujë gjysë. Bom ato kërkesën edhe mërom në morën telefon. Kemi paguar 100 euro për avionin, 2 vetë 200 euro. Edhe 200 euro dhe paguam për hotelin. 15 ditë. 15 ditë. Sa keni paguar për të kthyer? 200 euro. 100 euro. Po për hotelin? Edhe hoteli diku 8 euro, unë nisem paguar 200 euro gjithsesi. Keni paguar dhomë tek apo? Dhomë treshe, si në 3 vetë. Jeni 3 persona? 3 persona. Ditën e shtunë u riadhesuar 155 shqiptar nga Stambolli dhe Roma, ndërsa të dielën Air Albania solli 134 persona nga Milano. Ndërkohë është publikuar edhe kalendari i fluturimeve për ditët në vijim. Në datën 21 prill do të jenë fluturimet Tiranë-Frankfurt dhe Frankfurt-Tiranë. Në datën 22 prill do të jetë fluturimi Tiranë-Londër dhe Londër-Tiranë, ndërsa në datën 23 prill do të jetë fluturimi Tiranë-Paris dhe Paris-Tiranë. I dërguari amerikan Richard Grenell i ka kërkuar Prishtinës të heqë taksën dhe reciprocitetin me qëllim që dialogu të nisë që këtë javë. Nuk ka vonuar reagimi Albin Kurtit, i cili tha se nuk habitet nga deklaratat e diplomatit, përsa kohë edhe presidenti tha që është kundër reciprocitetit. Serbisë Richard Grenell ka kërkuar heqjen e taksës dhe të reciprocitetit nga autoritetet në Prishtinë. Në një postim në rrjetet sociale, ai shkruan se nëse ndodhin këto, atëherë do të ketë nisje të dialogut që javën e ardhshme. Sapo të hiqen tarifat dhe reciprociteti, mbase këtë javë, atëherë dialogu fillon me seriozitet. Unë kam folur me liderët në Serbi dhe Kosovë për të bërë të qartë se ata duhet të fillojnë të ndërtojnë besimin dhe ata janë të përkushtuar për ta bërë këtë. Të tjera do vinë së shpejti. Por kryeministri në detyrë Albin Kurti nuk habitet as pak nga deklaratat e diplomatëve të huaj, përsa kohë sipas tij, presidenti tha që është i vetmi në historinë e vendit që kundërshton reciprocitetin me Serbinë. Nëse kemi një president që del kundër reciprocitetit me Serbinë, atëherë nuk duhet të çuditemi me asnjë, ama bashkë me asnjë ambasador të huaj se çfarë thot apo bën për vendin tonë. Më herët, presidenti Hashim Thaçi bëri me dije se javën e ardhshme do të ndërmarrë hapat përfundimtar kushtetues për të mundësuar formimin e qeverisë së re. Thaçi gjithashtu theksoi se tarifa dhe reciprociteti duhet të hiqen në mënyrë që të forcojnë raportet e Kosovës me Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian. Dhe këtu kemi përfunduar dhe me lajmet, faleminderit.